Në mbledhjen e Këshillit Bashkiak në Vlorë u prezantua projekt vendimi për ndryshimin e fashave orare të hedhjes së mbetjeve urbane me synim për mirësimin e pastërtisë dhe menaxhimit të mbetjeve në qytet, veçanërisht gjatë sezonit turistik. Drejtoresha e ndërmarrjes së pastrimit Anjeza Shiko paraqiti oraret e përcaktuara për sezonin turistik, duke theksuar se vendosja e fashave orare synon reduktimin e ndotjes, përmirësimin e higjienës publike dhe krijimin e një imazhi më të pastër për qytetin e Vlorës. Vendimi të Këshillit të Bashkisë ka një fashë orare të miratuar vetëm për bizneset, cila është 10 të darkës me 12 të darkës, ndërsa fashë orare për qytetarët nuk ka. Dhe këto propozime apo këto rregulla vinë në shërbim të një qyteti më të pastër. Dhe mendojmë se duke patur një disiplinë për hedhjen e mbetjeve, jo në çdo kohë do ketë mbetje në qytet. Kjo është arsyeja kryesore pse ne kërkojmë një ndryshim të këtij vendimi dhe përfshirje në këto fasha orare dhe të qytetarëve për cilët deri më sot nuk ka pasur një rregull se kur do të hidhen mbetjet. Ne kryesisht të ndarë në 2 periudha, periudha e sezonit turistik dhe periudha jashtë sezonit turistik. Për të dyja fashat orare janë përcaktuar grupet e interesit sikur janë qytetarët dhe bizneset. Për qytetarët, në periudhën e sezonit turistik janë propozuar fashat orare për mëngjesin ora 6 e mëngjesit deri në orën 10 dhe në mbrëmje ora 19 deri në 23. Ndërsa për subjektet fizik dhe juridik janë propozuar oraret ora 15 deri në 16:30 dhe në mbrëmje ora 23 deri në orën 3 të mëngjesit. Ndërsa fasha orare për hedhjen e mbetjeve urbane jashtë sezonit turistik vijon me të njëjtën fokus si oraret e sezonit për 2 grupet e interesit, familjet dhe subjektet, ku për familjet është propozuar oraret me 2 fasha mëngjes dhe mbrëmje, 6 në orën 10 të mëngjesit dhe 19 me 22 të mbrëmjes. Ndërsa për subjektet fizik dhe juridik propozohet orari 6 me 9 të mëngjesit dhe në mbrëmje ora 9 me 23. Sipas projekt vendimit, qytetarët do të hedhin mbetjen në intervalet orare ora 6 deri në orën 10 dhe 19 me orën 23, ndërsa bizneset në fashat orare ora 15, 16:30 dhe 23 dhe 3 e mëngjesit, këto gjatë sezonit turistik. Përfaqësuesit e bashkisë theksuan se masa do të shoqërohen fillimisht me ndërgjegjësim dhe më pas me penalizime për shkelsin. Për projekt vendimin u shpreh dhe përfaqësuesi i opozitës në Këshillin Bashkiak Atir Hoxha, i cili kërkoi më shumë transparencë dhe statistika konkrete mbi ecurinë e pastrimit në qytet, si dhe efektivitetin e shërbimit të ndërmarrjes së pastrimit. Shërbimin publik që unë kam parë zhvilluar pikërisht në këtë sallë, me prezencën e jo më shumë se sa 50-60 personave nga cilët administrat, pjesë ndërmarrjes, disa qytetarë, po ndofta edhe ndonjë biznes. E din ta zotrin çfarë do të thënë konsultim publik dhe e din kush është territori i cilin ta mbulojmë në territor gjeografik nga qyteti i Vlorës deri në majën e Llogarit, për ja shtuar atë prokurimin që ndodh gjithmonë nëpërmjet ministrisë ka të bëjë me vijim drejtëtar, se jam i sigurt që të na përmendi drejtoria përkatëse. Në të njëjtën kohë dhe pyetja e tretë e imja është deri tani si e vlerëson drejtoria përkatëse punën me kryetarin e vetë të bashkisë lidhur me pastërtinë e qytetit dhe gjelbërimin, se faktikisht janë bashkuar të dy ato drejtori, gjelbërim pastrim. Si e ka vlerësuar deri tani, qyteti jonë është më i pastër se sa përpara ardhjes në detyrë të zonjës Mersini, apo është më i fill? Si e kanë këta statistikën e tyre? Pastaj do të Mersini e bëjnë qytetarët në detyrë. Po kanë këto statistika, sa metra kub kanë hequr, sa nxana do tona këta e kanë si masën. Do të di se ne pastaj do marrim të dhënat për të bërë krahasimin më përpara. Për pastrimin në qytet u shpreh dhe drejtori i shërbimeve publike Ilir Aliaj, i cili theksoi se është bërë një punë e shkëlqyer në menaxhimin dhe mbërmbajtjen e hapësirave publike. Të shikosh qytetin ta krahasosh me çka ka qenë dhe ç'a është në pjesën e pastrimit, edhe këtu është bërë një punë e shkëlqyer në çdo segment të rrugës. Ku ka pasur lulishte janë mbjell me lule, ku ka patur kontinjer të zhgaravitur janë hequr, janë zvendësuar me kontinjer të rinj, janë të rrethuar, janë të mirëmbajtur, janë të pastruar dhe ndryshimi ndihet. Gjatë diskutimeve u ngritën edhe shqetësime për vendodhjen e pikave të grumbullimit të mbetjeve, shtimin e koshave në lagje dhe nevojën për rritjen e frekuencës së mjeteve të pastrimit. Bashkia bëri të ditur se po punohet dhe për hartimin e rregullores së re për menaxhimin e integruar të mbetjeve, si dhe për blerjen e mbetjeve dhe kontenjerëve të rinj për mbetjet jo urbane. Projekt vendimi u miratua me shumicë votash.